Kam 9 vite që jap mësim në këtë shkollë. Situata ishte krejtësisht ndryshe para pak vitesh. Imagjinojeni, akasit e zhvillohet ora informatikës pa kompjuter, sot fal pajisjeve teknologjike që janë shtuar në shkollën tonë, lënda e tij realizohet me sukses ku në qendër është nxënësi. Shkolla jonë ndërtua nga e para dhe përfundoi në shtator të vitit 2021. Sot, për festën 7 marsit, dua të bëj një urim të përsëmër për të gjithë kolegët e mi. Sikur se ne e zhvillojmë mësimin me ambientet më bashkohore, uroj që në çdo shkollë të ketë ambientet të tilla, që janë aq të dëshiruara për si për nxënësit, ashtu edhe për mësuesit.